Mirëmëngjes, i shikues të Klan Kosovës dhe të intervistës së shtatë. Sot do të flasim përmes Viberit me ish komandantin e UÇK-s dhe sot aktivistin e lëvizjes vetëvendosjen, zotin Ase Shatri. Zoti Shatri, mirëmëngjes. Zoti Shatri, ditë më parë në Bjeshkët Zubin Potokut patëm një provokim nga ana e disa serbëve, cilët i sulmuan alpinistët e Kosovës me armë. Si eshin ju këtë veprim si ish ushtarak? Po kjo, flas edhe si qytetar, ka qenë shumë shqetësuese se nuk është hera parë që qytetarët e Kosovës janë provokuar. Kjo është shumë shqetësuese. Do më thonë njerëzit hezitojnë të shkojnë të vizitojnë ato bjeshka të mira, anej, sa kjo është shumë shqetësuese. Pse i reaguat dje ministrit punëve të brendshme, zotit Gjelal Sveçles? Po, tregu drejten, më duke dhe duke që është shumë neglizhent në pikpamjen e mbajtjes sigurisë edhe në atanë. Dhe më thonë, neve, kure kemi votu, dhe më thonë, ja kemi qitë votën, diku ma shumë se 50%, kësaj qeverie që tash momentalisht është, e kemi shpresë akuma se do të kjo është fillimi, po më duke reagimi i tina i jo i duhur, dhe është shumë shqetsu se në qoftë se policia Kosovës lejon që në teritorin Leposavic, Zubin Potok, Mitrovic, të behet kontraband, të mahat në kontrol nga disa rebel sërbë që majnë kalashat dhe armet aty të pa i kontrolu askush. Kjo është shqetsu se aty të thonë, unë dyshoj që aty po behet një trekti e madhe, unë dyshoj që aty mund të ketë edhe burgje private, unë dyshoj që aty ka edhe serat droge që mahen në objekte të mbyllura, edhe aty mund të ketë Qka ish dash, si ish dash të veprojnë këtë rast Ministri Punëve të Brendshme dhe Institucionet e Sigurisë, pas këti provokimit të sërbëve në atë pjesë? Duke marë parasysh që është Ministër dhe se ne kemi pa prej Ministrave të rëndit ma pashem që s'kanë bërë kur gjanë, për shamë Skënder Hysenin duke të ka qenë, Akim Veliu, ata kanë qenë vesh njerë që të kanë nejtë në zyre dhe s'kanë dalë asë në terenë. Unë e kërkojnë nga Gjelal Sveçla prapë për e thamë që selin e ministrisë mbranshme të shprëngullë në veri. Nëse ka frikë, le të qënë dikuj tjetër, ne kemi kuadrët tafta në vetë vendosje, edhe që kanë guzim që të shkojnë edhe të bajnë selin e ministrisë mbranshme në Zubin Potok, apo Leposavic, kjo është e pa tolerushme. Kjo është qëtësuse, ose duhet shkojnë qytetarë të armatas me kalasha dhe tje japin leje shteti, mësë mja marrë. Se këtu pja omledhë një dasëm qesin, përshemën dhe mirë bojnë që ja marrën, se s'ka nevoj më qitë të dasmave, po nëse në veri shkohet, si të mas në përbjeshkë që i kemi një kufi, mokën, sërëvod, ponori është pjesë edhe e tyne, po... Dhe më thonë nuk e i sigurët me shku më shëtit me familje, dhe më thonë, e duhet një reagim maj mathë edhe kërkoj, sa së është bëvonë, që patrullat e policisë si dhe mas kufitare të shpërngullin anej, e jëtë rinë në për magistralin këtu Vrel, Istog, Kaliçan, Qarç, Ljubosht, Rakosh, nalin policia kufitare, kjo është e pa të lërushme. Ju jeni edhe banori i Stogut dhe njeni mirë atë zonë. Ka pasë rastet shpesht atë provokimit? Po të gjohet edhe dëptë, a më ma përësëre shpytim. Po të lutëm, ka pasur edhe rastet tjera të me hershme të provokimit në atë zonë kufitare? Po pikresht kemi qenë neve një grup shokesh, duke shëtit në përbjesht e moknes, edhe në kanë dalë, po u teshen në hunë leshtë. Dhe më thonë, dikush nga shokët tu në reagoj dhe patë armet që duket me leje. Edhe kure panë ata që veç ishim nga dishmeri dhe jafutëm armeve, jafutëm njerëzit që kenë me neve armet
të më thonë fishekun tyt, ata meten, meten sërbet, meten të shtangur. Ishin të armatosur? Ishin edhe me arme, ishin, kjo ka ndodhë para 3-4 vjetë, kur ka qenë meshin tonë edhe Bek Berisha, i kemi dalë me shëtit. Edhe aty, aty mujt i marë deti, deti aksidenti, dhe më thonë, kjo është një teritori. A mund të përsëriten këto, këto provokime, zoti Shatri, duke ditur që ju keni qenë edhe ish ushtarak, dhe ku e kanë bazën, Serbia, po provën të provokoj situatën e sigurisë Kosovë me këto veprime? Po, sigurisht që po, a këtu nuk ke, policia jonë ishmonget, vërriut ishmonget komunave që gjoja nuk lejohet përdorimi të pruar i dhunës, jo gjoja reagojnë minoriteti sërbë, minoriteti popullata sërbë që jetë në nej, fillimisht e kanë krejt terenin dhe tash nuk lejojnë asë më këthy banorët që banojnë komunat atje. Edhe kjo është shumë shqetësuese për ne të gjithë. Unë kërkoj prapë që Ministri Sveshna të vendosë baza, ekstra bazat policisë Kosovës, që kemi shumë djemë të mirë në policinë e Kosovës dhe është në gjendje policia Kosovës që të bëjë shumë nëse i jepë të urdhë. E jo me shku një ditë e më këthy prapë. Masanej ishte një deklarat e Mimoza Kusarit ku ajo logarit që nuk kemi djemë për t'i këthy në arkivol, ose policë për t'i këthy në arkivol, ajo teori dje poshtë. Ne duhet të aftavujmë në kontrol gjithë teritorin e Kosovës, sepse për që ata ja kemi qitë votën vetëvendosjes. Kur jemi të vetëvendosja dhe Zoti Kurti, qështë e ka nisë qeverisjen Zoti Kurti? Unë mendoj që ka qenë një paracitje shumë e mirë, edhe tashti kundërshtarët politikë mund të kritikojnë për gjere ndryshme, po ka qenë jarë zakonisht diplomatike dhe tash Serbia ka të bëjë me një ajken, me trurin e kombit tonë, po e thamë e liderve tonë shumë të pjekur dhe deri me sot pak ka pas kësi, ka pas mesin e ty në po kanë qenë shumë zbet rrugën diplomatike. Qysh po e shet qasjen e qeverisë Kurti, Karshi gjykatës speciale, dhe a ish dasht garantoj qeveria Kurti për mbrojtjen e lirit të Thaçit, Veselit dhe të tjerve? Po, për çdo qytetar të Kosovës, qeveria Kurti duhet të reagoj, sidomos për ata që ndodhen në burg. Sot ne kemi në burg djem që kanë qenë luftë. Kemi Nasim Haradinaj, në Gusatin, dhe kemi që ka qenë shoqatave dalë nga lufta. Kemi edhe lider tjerë politik që kanë qenë luft dhe duhet me çdo kusht ndihet zëri i qeverisë sonë. E atë sa mundet, se une nuk i di këto regullat ndërkombëtare se sa mund garanton qeveria Kurti për t'i kthy në Kosova, se për të garantu. Unë aty nuk unë hy, sepse nuk është lami e imja, por zëri i qeverisë Kurti duhet dëgjohet dhe duhet mbrojt njerës që janë burg, kuto që janë, edhe kemi njerës edhe në burgjët e Serbisë. Zoti Shatri, ju personalisht për gjithë këtë ko, a keni pas ndo një ftesë nga gjykata speciale, duke ditur që keni qenë komandant i një zone në rafshën e Dugagjinit? Jo, nuk menoj edhe që do të ketë, sepse neve i jemi rujt nga krimet, s'kemi bo krime, ushtria shqiptare është mbrojt, është vetë mbrojt, unë kom pas fatin që t'jemë të në kohën këtu një stag, dhe këtu s'ka pas, ata mund qënë shkresa dhe mund bëjnë kërkesa për vasi, po nuk ka, jam i pasë në drejtim, dhe se marë parasysh që i ka hyu Kogja Hall, është ekzistën rëziku për arrestime dhe tjera. Prit një dhe arrestime tjera? Që po, si do mos piramidave në përduga që ka qenë në për zonat të uftës. Për ju personalisht? Unë kom qenë poshtë piramides, kom qenë komandant i policisë ushtarake dhe kom qenë në për disa zona ku kom bo mobilizimin e ushtrisë në për zonat e Dugagjinit, për shamën Abalaq, Gramaqel, Shateje, Knej, Prilep, Voksh, Rugov, Nistog, kërë bo brigata dhe kështu, unë kom bërë resht dhe kom mobilizu djemë dhe vajzat dhe
kom në erën edhe jam shumë i ndarum edhe prej tyne, po edhe i përshëndet gjithë ata që kanë përjetu luftën. Zoti Shatri, falenderit shumë që ishe sot pjesë e intervistës së Sytë Shtatë në Klan Kosova. Atër shikues të Klan Kosovës, ndoqët që të prakështu bashkë intervistën me ish komandantin e UÇK-së dhe sot aktivistin e Lëvizjes Vetëvendosje, Zotin Aser Shatri.